përshruaje paka shumë këtë ditë edhe normalisht detajet të cilat e karakterizojnë këtë ditë tënde të punës në një ditë speciale si kjo, Gremisa. Dita e sotme ishte një ditë e mbushur me plot zhvillime, mund të themi, nuk ishte ndonjë parregullësi, kur sigurisht kur është një maraton zgjedhore edhe puna është më e shtuar dhe kemi tentuar që të flasim. Mirë po dua të ndërpres këtë bisedë për faktin që aktualisht doli drejtori i shkollës dhe menaxheri. Drejtor, e dim që përshëndetje. E pam që janë hetuesia ende brenda gjendën këto duke ju marrë sigurisht në pyetje juaj, por edhe komisionerët këtu desha t'ju pyes se çka saktësisht është ndodhur në këtë klasë. Çka ka ndodhur që mund të ndani detajin? Realisht, në këtë klasë nuk ka ndodhur kurrë, është një rast që kërkon sqarim edhe janë procedurat të sqarimit që ka. A mund të ndalni më shumë detaje se për çfarë rasti bëhet fjalë, sigurisht disa detaje të vogla për televizionin, për shkak që janë hetuesia dhe nëse nuk ka parregullsi sigurisht që nuk janë këtu. Do të ketë një parregullsi që kanë ardhur këtu. Si ju që keni punën e gazetarit edhe hetuesia kanë punën e vet, edhe na si menaxher edhe komisionerët e kanë punën e vet, kështu që çdo gjë mundi me marrë informata me kohën e duhur, domethënë pas pak kohë. Pas pak, sa është pas pak? Se di. Siç po e shihni, menaxheri i shkollës pra refuzoi që t'jap përgjigje në lidhje me atë sepse gjendet hetuesia këtu në shkollë dhe sigurisht që ne do të vazhdojmë të qëndrojmë këtu për të parë se sa është pas pak dhe për të marrë një përgjigje se për çfarë arsye gjendet hetuesia këtu. Nëse kthehemi tek se si ishte dita e imja, pra ishte kjo ditë maraton zgjedhore, ishte një ditë e mbushur me plot angazhime, ishim nga shkolla në shkollë, tentuam që të marrim informacione për secilën qendër të votimit, tentuam që të marrim informacione se si është mbarvajtja e procesit, pa të mundësi që të shkonim në Drenas, pa të mundësi që të shkonim edhe në fshatra të Skënderajt për të parë se si është në zona më të thella të votojnë në fshatra që janë me më pak banor dhe tek qendra e votimit me kusht, pra ishim në të gjitha këto qendra të votimit për të parë se si po shkon ky proces, a ka ndonjë parregullsi dhe sigurisht që ne do të vazhdojmë të qëndrojmë këtu në shkollën Shaban Jashari dhe në Skënderaj për të parë fillimisht se cili është problemi në këtë shkollë dhe cila është parregullësia në këtë shkollë. E më pastaj sigurisht që do të bëjmë një lidhje tjetër direkte për të paraqitur se si ka rrjedhur procesi në tërësinë në Skënderaj. Faleminderit shumë Gremis për të lidhje të drejtë për drejtë. Besojmë që do të sqarohet gjithë ajo që është raportove ty në fakt se kësa ndodhte në Skënderaj. Do të shkojmë tani tek Djelza Berisha e cila ndodhet në Gjakov. A ka ndryshuar situata atje, cila është në fakt